Që kur t'i bën veprat e mira, në fund kallëzohet ato. Ha, kur vin njerëzit me ta falë gjenazën. Edhe na shpesh herë po shohmi, kur puna dek da një kush pi vllaznive, nuk ka shkollë, nuk ka as general, nuk ka as major, nuk ka as nuk ka as profesor, as inxhinier, as direktor, kur gjon hiq, a o mashallah gjemat po ka. Pse? Sa ato veprat e mira të cilat i kanë bën, jashtojnë gjemat. Ja kon njoni pi vllaznive ton, gjematlija pëtën shumë i mirë, Hamet e ka pas, jemi një silarës, rahmet shpirti i pas. Këtë gjenërata që kanë pak matë vjetra, dhe thët e njofi. Aj, verës ka punu moler, jav ka li shpijat njerëzve. Dimnit, taksi. Aj, kur ka hije me ta punu me ti e shpijen, sa kvadrat i ka ki saloni? Po 43-4. 40. Së ti ka shkrujt edhe 3 qira. Ti ka falej. E pëtën 40 ta ka bo. Kur ke hip në taksi, sa pare? 115 dinar. 100 be. E qëtaj, kush kujna do të mi fal? A gazda do të mi falen punëtorit, a punëtori mi fal gazdës? Ha? Dhe thot, gazda do të mi fal. Dhe thot, punëtorit. Jo, punëtori gazdë. A maja kon gazdë të puna vete. Ha? Desh ke moler, desh ke taksist, gazdë të puna vete. E për ata syje dhe thot, kur vdic, Jahja Pasha u mosh full. Shukur mu kon dhe thot, Bajram. Edhe njerëzit u quditshin me ta. E s'ka mu qudit. Pse? Se e ka mjell e rifi. Për ata syje dhe thot edhe njerëzit vinë. Ama ka raste, kur kum shku për shumë të vorët me 4 veta. Ha? Unë e një si hoq, se dush me shku, t'ka paguaj, dhe thot pagu në antarësi. I dyti, a i shokijot, Ramqja, shka e kalat gjenazën. I treti, Gjalivec, se Suleman gjenazën të shpija. Edhe i katërti, Niko i Shi, me të thirme. Ja që ka dash me shku, po me të thirme. Për shka? Po e për lashëm, i dhënushëm me ketë mahalën, me ketë njerëzit. E normal, ato njerëzit, masin të kalzojnë që në fund, ti nuk meriton me të ardhë. E s'ka ma ketë që me shku e të vorët, dhe thot me katër veta. E për këtë çështje, dhe thot njerëju, duhet me bon pun të mira. Po ato pun të mira në kofshin edhe ku, në shkretin. Ha? Që ati ku s'ka njerëzit hiq, apo këton, edhe në shkretin në kofshin, dhe thot ka me ardhë.